Përshëndetje nga Selia e NATO-s këtu në Bruxelles. Siç e dini, kishim një ditë intensive për plot me takime, që filluan me takimin me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s dhe bashkëpunëtorët e tij, të cilët çdo ditë janë të angazhuar rreth Kosovës. Pastaj vazhdua me konferencën për media dhe me takimet e tjera, në mes të cilave dua të veçoj edhe takimin me kryesuesin e Komitetit Ushtarak të NATO-s, Admiralin Bauer, dhe po ashtu edhe takimet që kishim me përfaqësuesit të përhershëm të shteteve tona aleate këtu në NATO. Diskutimet ishin shumë përmbajtësore, jam e lumtur që sërish marrëm përkushtimin e plot të aleatëve tonë, që të vazhdojnë të punojnë me Kosovën, që të vazhdojnë me prezencën e tyre në Kosovë, në kuadrë të punës sonë të përbashkët dhe angazhimit tonë të përbashkët për paqe, siguri dhe stabilitet në gjithë rajonin tonë. Kosova, si që dini, është shteti më pro-NATO, jo vetëm në rajon, por në gjithë botën, sepse vizioni i qartë i qytetarëve të Republikës së Kosovës dhe institucioneve të Republikës është që të antarësohemi në këtë aleancë e cila në vitin 1999 shpëtoi jetën tonë dhe edhe sot e kësaj dite vazhdon me kontributin që të gjithë qytetarët e Kosovës të jetojnë në paqe. Natyrisht që shumë ka sfidat me të cilat ballafaqohemi, veçanërisht ato në veri të vend për shkak të grupeve të organizuara kriminale serbe i diskutuam sot. Duhet të punojmë bashkë me partnerët tonë, duhet të punojmë bashkë me aleatët tonë në mënyrë që të zgjidhim të gjitha këto sfida të sigurisë, sepse çështja e sigurisë asnjëherë nuk është individuale, është një kolektive. Në këto 25 vite Kosova ka dëshmuar që është partner i NATO-s. Do të vazhdojmë ta dëshmojmë këtë edhe sot e tutje, dhe natyrisht do të vazhdojmë të koordinohemi me partnerët tonë në të mirë të gjithë qytetarëve tonë, të sovranitetit tonë, por edhe paqes e stabilitetit rajonal. Këtu mbrapa me janë flamurat e shteteve anëtare të NATO-s. Do të punojmë të gjithë së bashku që edhe flamuri i Republikës së Kosovës shumë shpejt të valojë së bashku me flamurat e aleatëve.